Testi por 203 mg per litro, di 202 mg per litro. Il dovete vedere le tradine tra l'esposizione del DB. 2 mg per litro. Duhet të pak do të na çojë mirë. Ke vetëm një film këtu. Mos e do të shkojë këtu në tonë. Po ka tani lehtë shumë këtu. Duhet të pak do më në. Sa lëk bura më. Të vend jo bëri atë shkelje. Jo bëri kit në shkelje në kondicion që është tek policia në gorën në shkelje.